Vjerë na erdhe is, qofë shka më mbar. E pashim për jetë, Shqipërin e lirë e sovran. Gjithmonë sa herë që ndodhem në ekran për rastin e festave, mos harroni të jeni çdo ditë krenar që jeni shqiptar, edhe të bëni përvendin tuaj çdo ditë, jo vetëm një festë madhe si kjo. Ju garantojmë një spektakël vërtet që është një aktualit, do bëhet nam. Kaç kam për momentin. Unë them pozicionohemi në përvende që t'ja nisim lojës, se ndërkohë kam Fifi
pozicionohu dhe ti, yllë i bukur. Ndërkohë pa diskutim që kam një falënderim special se kam mbetur vetëm me formacionin e çiftelive të tempuara të rinjve të mirëditës në ndritimin e profesor Kol Picaku. Shumë duar përfitje. Okej. Të shoqje në cep, Flori, sepse nuk kemi 6 të ftuar, kemi 8 të ftuar për sonte, se është një festë e madhe. Po të e që ka shumë vajzat bukura sot, Luana, po ti e më sekthi nga të gjithë sot në këtë veshje. Po të tri, pa të kemë. Besa rovës me sa, për mua dhe në. Për mua që se një besa. Po nuk e ti sa e den jam që të mbaj veshën unë këtë kostume dhe plisin, me gjitha të një munduar. Dhe i se për një luft për ti, maj Luana. Jo munduar që të vim. Dhe i se për një luft për ti, që të sniruar. Mua më përqenë shumë kjo ideja, që e di që kishën menduar stafi im që të ndrojmë pas hapjes, unë do rikështu dhe në fund pjesës parë, se ndihem shumë komode dhe shumë e bukur. Bravo! Pas të ndrojmë. Okej, tani. Tani, që mu së nga bi, mund të aje që shatë të të mbaju. Se ka malë se bi dhe nuk do bëndë të figur të bukur. Nuk të bi e njëra aty se ti mbarim ne. Tham që nuk kemi 6 tëftuar, kemi 8 tëftuar. Mund kemi dhe 9 tëftuar, mund kemi dhe 10 tëftuar, për të kuftuar se për qëfar po flasë duhet që ndronë me ne deri në fund. Do bëjë spektakër të vërtet, jam shumë e lumë të është ju kam, Jerini, Besa, Gjesika, Milot, Balbona, Edona, Vildane, MC Beka, falimderi që më kjeni sonte me që kohë shluan. Gjëne fundit që do them, dhe duar që të filloj me njerë me lojen, është që sonte përveç të tjerave do dalim jashtë të regulave. Për shumë, ju e dini që ne nuk e fillojmë zyrtari që koku shnuan dhe lojen, pa bërë siglën Fifi. Por jo, jo, mos u bëni gati fare. Sonte do e thyje këtë regull, sepse pas Gjamadani via via, ajo Luana në fund bjen tokë fare. Dua të anisim me Gjamadanin, ashtu si që e nisëm se ka leze. Okej. Një dhe dy. Një regull shumë të rëndësishëm do thyjej në fund të këti programi. Nuk duat të zbuloj, sepse duat duaj me njerë tani. Qëfar të bëjmë? Do pozicionojme në mes të skenës? Dy grupet? Hajde. Të reshtuar? Flori, do reshtuojni si që ndroni tek banko. Oke, qo. Resht. Qo. Si në shumë atë. Eja Valerina, që të shpejt. Oke. Falim derit. Loja me Shamia funksionon kështu, sepse në një fest të madhësi ke ishte pa mundu që mos e rikthenim një loj tradicionali, shqiptare të vjetër, atër kur brezi i ri shion të lojra dhe nuk rinë të tërditë në telefon. Po, kanë antibrance për së mbukësu gjërast. Të nështë kanë antibrance në Vildane. Me Vildane. U me Vildane të nështë kanë antibrance. Dhe të nështë kanë antibrance. Në rinë që kam tonë. O, zotë. Po Vildane, disi është kanë antibrance. E disë është duhe kalet i branqë. Osma të dekoncentroni një rrë. Atere, kalet i branqë e Vildane, që shumë, prit e shpjegoju. Atere, vezi. Kalet i branqë e shumë, prit, do të mbyllë është sytë, ti mbyllim në të sytë, e jasjes. Hop, rria të flora. Shuna! Të luajmë dojë më shamija ta një vëmëndje, që të si? Si jam burnesh. Oke, jemi nga 1-5 me numra. Jemi nga 1-5 si të jeni të pozicionuar. Kur unë them numrin 3, numri 3 që i bje kërës më pëndonë me Besën dhe me Edonën, duhet vërapoj dhe të kapi shamini pari. Kush e kap, fiton 30 pikë. Po luaj. Një sekundë. Jam e ljumë tërë që edhe ti jemi tata. Po luaj me nga 10, 20, 30, 20, 50. Të dërpoj fali para prakisht të se do të vrasë. Se jam shumë kompetitive. Oke, Besa më përqen, Besa më përqen. Bravo. Gjesika, më përqenë, më aktivizuat. Më aktivizuat, asë sa më përqenë. Gjesika, pas ke lozër futbol, së bathër më përqenë e vogël, 27 numri. Lezi, mos më nga të më goza. Nuk të mëndi. Nuk u zonjë njërë të këtë goza seksi, se nga të më në rezër. Ajë, Luana, talu mene, ho do të marrë kravën zvarë për pikët, boj. A jemi gati? Po. Numri që ata dytë njëjtë, da? Përse, unë do të rinë në mesë. Jo, jo, aty, aty. Në mesë, shiko është Beka? Pa, aty, pra, pak në cilë, dhe Beka në njësë e ka lërëksin. Jo, afroni këtu, e, ju lutem, jo. Ju lutem, ju të përpara, ju që në rrënë. Beka, qëjto, Beka. Sa bukë. I kik, milët për Bravo! Ama që të ofre! Qërë! Qërë! Qërë!
ishte më mirë se ti më kur të them që ke 50 pikë. Luana po thon të gjithë ishte shumë. Ja jo, po si jo. Vildane, u zhvesh e zemër. U zhvesh Vildane, ka njëshur takat. Ka njëshur gjithë takat. Baje, shojmë se kush kam bledhë më shumë shamia. Ta shlirisht mundëm i mullë, atë se s'mujnë. Qa nëmri të dhenë? Thua e njëshin, fitëm një pikë. Aje ti apë na? Tres! E, më fajnë, të tërë gjithë në të të shumë vje këtë? Vje të i tërë gjithë. Vete, dy abane, një abane. Mune dhe ashtu, të shperë. A jemi gati për? Presim basit bërë. Hive, Luana, hive. Katra! Bravo, bravo, bravo. Stop, stop, ama kjo se ti nuk i katra. E, o Luana, Luana. Jo të gëzojmë, sepse ju të kristi. Dhe nuk luari. Vildane, falenderi. Ajti gjoni Irinin, ju lutem. Irini që gjeti një moment së shpanse, ju të gjithë se kishit mëndjen, vëtëm unë i kisha mëndjen dhe në tha, po mbaj nga dora këte isha minë. Po një përse të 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 Stop, Irini, Shamia, ku ishem tako mu, se e kam knuhu në kongën. Po e more një zonja, po. Shohëm se ku shem erë. Hajde! A jemi gati për? Irini! Dysh! Valbona ishe kërë e vevrë, Valbona ishe kësho. A mund të ti sa pik ka e fituar të një? Jo, unë e përra që. Shumë një ke 10 pik, 20 pik, 50 pik, 100, 30 pik, 20 pik. Ne kemi 20 pik, me kemi Vildane Zenelin. Do rrim kështu në mes të skenës. Irini, ti vërtet nuk fitove pik, por të nga bësht ne të kërcejmë, do marrë sa pik shu nga publiku që vdesin për... E po, a ishte... A ishte profesioni im. Pikërin, ne dorim kështu, dua pikët përës të ambyllë pjesën e parë. 125. 75 pik skuadra blu me 125 skuadra e kushin. Deja de saber que tu vida me jodó, desde que te fuiste porque un día te maltrató, por eso lo ignoras y de mí te enamoras. Veshën dhe që kërcej moderne. Irini, të korkestra të lutem. Po me vrap. Na kënaq, si zdimit të mkita përsh. Ta shumë i zhëmbyllim të pjesë të parë me Irini Qiriakon. Do rikthehemi në një pjesë të dytë, vetëm sa ka filluar festa. Thank you.
po siguruan Savi që të më bënin tek vetvetja, domethënë të më çonin atje se nuk e di ç'kishin. Megjithatë, mund ta them me plot gojen që në kohët moderne gocat e fuqishme janë dhe kështu. Dhe kjo nuk do të thot asgjë. Janë burnesha dhe ja dalin vetë mban edhe të veshura kështu. Kështu që unë flisim për mbaj se më shkon, edhe pse jemi zbuluar për festa. Do luajmë o pas o plas Irini, më pyete pak më parë se si funksionon loja, do ja shpjegoj tani. Do mbajmë bombën në dorë, do ju bëj pyetje. Nëse dëshiron që ta kalosh bombën te Vildania, do duhet të më kthesh përgjigje të saktë. Nëse më kthen përgjigje të gabuar, do kalojmë te pyetja e radhës. Janë -10 pikë për secilin që i ngel bomba në dorë, plas bomba në dorë, dhe kemi si zakonisht një betim, çojmë dorën lart, betohemi, besa betohemi shpirt. Besa. Besa po vërshitet. Bes, betohu bes. Pse duhet betohem? Për çfarë arsye? E kemi kështu si mini tradit në këtë sezon. Betohem se. Betohem se. Do ta mbaj bombën drejt. Do ta mbaj bombën drejt. Sepse besa e shqiptarit, sepse besa e shqiptarit është kokdhima. Është kokdhima. Fal. Ishte e bukur kjo. E mbyllim këtu te mund. Mbaroj emisionin për sot. E mbyllim këtu. Natë e mirë, faleminderit që na ndoqët. Okej. Jirin, kape bombën të lutem. Merë në dorë bombën, nuk të flas më njëherë, mos ke frikë fare. Nuk e dim sa sekonda kemi në dispozicion. Jo, nuk çosh në këmbë, rri këtu. Unë rato, rri rato. Ja nisim. Pyetja e parë për ty. Monumenti i kushtuar ditës së pavarësisë ngrihet në qendër të qytetit të Vlorës në sheshin e Flamurit. Bravo, e kalojmë te Vildania. Vildane, dorën poshtë. Vildane, si njihet ndryshe dokumenti me nënshkrime që shpall pavarësinë e Shqipërisë, deklarata e pavarësisë. E kalojmë. Bravo, Vildan. Si quhet grupimi i tifozëve të flak të kombëtarës së Kosovës? Tisat. Ma thuaj. Tisat. Më thuaj diçka tjetër, nuk është thënë që duhet ta dish. Fatura energjisë. Thuaj Dardana. Jessica. Besa Dardon. Kush ishte i pari që i firmosi deklaratën e pavarësisë? Këtë duhet ta dish. Luan Zhegu. Jo. Ismail Qemali. E kalojmë këtë. Bravo. Adem Jashari, komandanti legjendar i UÇK-s, lindi në të njëjtën ditë kur u shpall dhe pavarësia e Shqipërisë në datën 28 nëntor. Bravo. E kalojmë te Flori. Bravo. Si vishet Shqipëria e Kosova për ditën e flamurit? U ku që zi, jo më kërde... Ashtu si që jemi kombinuar dhe një pjesë. E të flamurve, si titullohet filmi artistik shqiptar që trajton një nga ngjarjet më të rëndësishme të kombiton shpalljen e pavarësisë? Filmi që ne... Bes... Jo, e... Dëntori ditë. E kalojnë, filmi që transmituam dhe ne në hapje. Autostrada që lidh Kosovën me Maqedoninë e Veriut mban emrin e politikanit të shjuar shqiptar nga Tetova. Arbër Xhaferi. Bravo, e kalojmë. Edon. Arbër. Cila është kartuneta shqiptare që paraqet mbretin Ilir Genti? Arbër. Kartuneta shqiptare që paraqet mbretin Ilir Genti. Cila është? 2000 lek. 2000 lek, e kalojmë. Cili popull njihet ndryshe edhe si bitë e shqipes? Besa nga fytyra. Një sekondë, një sekondë. Fal. Jo. Luana, ti tremet me të lumbaca, imagino. Cili popull njihet ndryshe edhe si bitë e shqipes? Shqiptar. Në po! Hale të Valbona. Hale Valbona. Valbona, qifte nga gjda në Kosovës, vizitojnë urën e dashuris në qytetin e... Vajburore. Bravo, e ka të Irini, Irini, mere bërë. Urën e Vajburore. Si quhet monumenti që shihni në foto? Shih të lutem në foto në monitorin tonë. Shiko kush duaj emisioni Luanës. Si quhet monumenti? Nëna Shqipëri. Bravo! Vildane, unë e dorën, Vildane, unë e dorën. Vildane, unë e dorën. Artistja shqiptare me famë botërore që hapi ceremoninë MTV Music Awards 2019 me performancën e saj. Mos më zgjidhni. Dua Lipa. E kalon. Jessica. Si titullohet kjo pikturë artistit francez Camille Corot? Do shojmë pak në monitor me slow motion, e thënë kështu anglisht, që ta kuptoj Jessica më mirë, momentin e plasjes së bombës, shojmë pak si ka reaguar Jessica e bukur. Po u tau, wuh, që që mami. E hodhe. Okej, do një të dini pikët në këtë pjesë të
Po, po. Nëse ju lutarit besoj keni bërë. 115 lira. 115 skuadra e kuqe. 375. Sa ishit ju në pjesë të parë? 175. 275. Bravo Valbona, faleminderit që vazhdoni mbani pikët. Keni në ishën një aty që të vazhdoni. Jo, ka një blog Valbona që mban pikët, datat e koncertit, gjërat të gjitha. Dhe për më tepër, tani vjen mundësia skuadrës së kuqe për fituar sërish pikë. Nuk e di kush e bën këtë emision në këtë mënyrë domethënë. Jo. Haram shoqërinë time. Do kesh mundësi pastaj me... Ja pa kemi toje Vildanën, aman. Kë? Vildanën. A, po, Vildanën. Se më thej që e qanë. Vildanën, ja. Ka shpete ka për karakter. Ti e rezi, do më thëmë... Unë jam rezi. Pjesë, pjesë. Dëpë, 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 Prit, o Vildane, Vildane, se kemi shumë kështu. Po, çka kemi? Vildane, du t'jabim energji. Po, tjetër. Okej, mjafton. Pastaj jam u rezi. O Vildane, Vildane, o Vildane. Shumë mirë që e bënë dhe vetën. Besa, vazhdo qesh, se ndoshta mund qash pak më honë. Eja këtu se ke svitën tënde. Eja në ato. Mund qesh 10 minuta? Mund qesh 10 minuta? 5 minuta? Besa, me plis për Paris, kështu quhet sfida jote, dhe jo pa shkas. Bau, hajde këtu. Okej, ta shpjegoj kështu, ta shpjegoj kështu. Do jenë kapitenët që do të bëjnë pyetje. Kapiteni jot normalisht do të bëjnë pyetje në formë angjëlli. Kapiteni kundërshtar, pyetje në formë djalli. Unë nuk di gjë, të kam shumë mike, shumë shoqe, por jam e bindur që ti me sportivitetin tënd e qan. Patjetër. Do e kalosh. 180 sekonda kohë në led. Nëse i realizon pyetjet brenda kohës, fiton. Sa pikë do t'japim për pyetje? Ha, se ke mundësi me qenë se ke mike. 50 për pyetje. 50 për pyetje. O zot. Mos ta deprojmë. 5 për pyetje. Se ke shumë pyetje. 10. 8. 8. Okej. 7. 8. E mbyllëm 8. Po ti me mua mo. Të lutem balerinat i veshin pak çunat. Se angjëll dhe djallë. Besa më vjen keq, Besa. Një pyetje Flori, një pyetje Rezi. Një pyetje kisha unë. Po falë, unë do të bëjë si djallë një. Po pra, si demon. Futu në personaj. Apo nuk jemi... Sarton? E, shiko, le ta bëjë kështu të lutem se duket pak më e butë, që ato që thotë. Jo se... Sarton i pari Flori. Po që të shko ka më fërë. Besa Siri, në cilin vënd dhe të dore të meri propozimi për martes, apo dhe ti si të gjithë në kryllën e i film? O, zot, a... Po qëndroj, do më pëlqenë të të ndodhë në jug të Shqipëris, ande nga vijun, do shtë apse jo në Qipara. Qipara. Atere! Jepi Rezi! Po, djalli. E tiri mi mbrëme, u e rëmë brafë. Më falë. Oke, më falë, kërkojnë djezë, vazhdojmë. E kujtë është historia? E këngës tënde, kujtë i dedikua ta, dua me emri, këngës historia. Tell me the name. Historia është një emocion që unë kam përjetuar, gjdo njëri ka lartë e poshtë dhe veta, ka gjërat që i ndodhin jetë, dhe këshua i akumulon emocione dhe vjen një moment që shpërthen, diku shpërthen një form tjetër, unë me penën dhe me muzikën në këtë rast. Që që meritoni duar të gjithet, sepse dashuria mësohet, ka thënë e. Apo jo? Ta. Dashuria mësohet. Besa, ti pari fizik që të përqenë më shumë të këvetja? Ti pari fizik që të përqenë më shumë të këvetja? Do thëja sytë, po problemi është që nuk është se janë sytë e mi të preferuar në gjithë botën. Cish më është përqenë ty? Cish më është përqenë ty? Rezi, shpejt Rezi se në duhet përgjitë. Besa, ke thënë që babaj jotë kur nuk e dashur që të meret me politikë, do më thënë Koqo Kokvima, në thua e rësyen se pse. Nuk ka dashur ai që të merret mua apo unë që të merret ai? Ti nuk ke dashur që ai të merret në politikë, se ti se marr në emër politik, si s'ka dashur ai. Shpejt shpejt na duam pikë. Fol për vetë ti, se ata se di ti. Ja sa fol, fol, fol. Jo, jo, jo. Shiko. Faktikisht unë nuk kam dashur të merrem unë me politik, po kam dashur të merret ai me politik. Mbaroj. Babai yt
vla. Ti ke thënë nuk kam dashur të merret tona. Një sekond. Na kanë mbaruar sekondat. Po. Tani preferon ta çosh deri në fund të marrësh pikët apo e ndalojmë këtu? Jo, jo, le të vazhdoj, s'ka problem. E vazhdon. Okej, vazhdon. Shijonë? Po, sa po shijonë. Na thuaj një kritik, na thuaj një kritik që do dohet t'ja bëje babait tënd live këtu një herë për gjithmonë. Mos shpik pyetje. Që mendoj se shumë herë unë këtë ja them dhe aty, mendoj që shumë herë ai duhet të shprehë gjërat në mënyrë më simplistike, më të thjeshtë. Më të thjeshtë sepse shumë herë i shpreh në forma akademike sepse ai është një person me shumë bagazh, por mendoj se gjërat duhen thënë ndonjëherë më akoma edhe më thjeshtazi, ëh, për ja një gocë diplomate e përkryer dhe artiste shkëlqyer. Kjo ka përgjigje dha. Ori. Dashuria jetës. Prit, më fal se po rrotullohem. Jo, mos ja tulem dhe unë çik kështu. Atëherë. Dashuria jetës tënde. Do të çaj pantallonat prapë, Lori. Do të çaj, po, jo. Dashuria jetës tënde duhet të jetë patjetër muzikant, nëse jo, çfarë mund të jetë? Nuk është çështja që mos të jetë muzikant, mos të jetë muzikant, të jetë arkitekt apo mekanik. Ideja është të jetë i ndershëm në atë që bën dhe të jetë i zotin atë që bën. Bravo çam. Bravo. Kur do të vinë Flori? Nëse bëre dy shpar. Jo. Po. Kur do të vinë një duet midis dy shoqeve, Besa dhe Elvana Gjata? Është shumë e çuditshme se artistët bashkëpunojnë edhe pa u njohur fare. Ne në fakt kemi gjithë ato vite që jemi shumë shoqe. Edhe s'kemi bashkëpunuar. Dhe s'kemi bashkëpunuar. Gjithmonë e kam menduar që do e sjelli vetë jeta kushte do piqen atë formë që do të jetë gjëja e duhur. Falë se dëgjova, do e sjelli David Geta apo vetë jeta? Ah, po që do të bashkë David Geta. E, mirë. Po që David Geta bujrum. Okej. Okay. A kemi më? Po, kemi. Atere, Sinan Hoxha... Jo, më falë, se nga trova. Atere, kënda dhe klipi jotë që ti po ta shikosh në këto momente, e urren dhe kejna dhe thua, mos, what the fuck, pse e bëra këtë klip? Pse e bëra këtë klip, se bëra këtë klip? Po, drejtën, do e thua është. Po, jo, se nga që nuk është vetëm një, pra në... Nuk është vetëm një, janë disa, oke, okay, do... Të këmë në gjipërë, pri prasë. Të rrëta mos më Ja pra Angeli, lidha këndën. Mos më vri të rizi. Tërës për të zimë. Rizi. Okej. Luana, këtë me të tha, që provokoj. O rezi tha, ku të mangullë është zikën. Tha i, Angeli. Që djali, bra. Të pashin të e diqka. Unë tem që Beza e ka kaluar me sukses. Shumë sukses. Të pi. E të tem që ka marrë shumë pik. Që marrë shumë pik. Nuk e di sa, ja të numër e regjia të më thotë. MC Bekam. Kur dra? Kur të mora në emision, të dë bëjmë namin. Tani unë dua, se unë jam i qik e lodhur sot, se kam shënë të të mëgjesit që punoj që të asilë një program të mirë të shqiptarës. Qa thu, po, qa thu! Dhe ti do bishë tu, bëj që ka hengë si diti aman. Të flamurin e ke bërë pikërisht për që ka kushnuar më të e. Pa, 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 kjo shqipojnë të rrinë. Krenare dhe gjokësin tim. Tani, publiku në këtë zjarë. Okej. Di që ke përgatit diçka, të ta le skenën ty, se e mbizitoron ti vetë. Po, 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 problem, po, problem. Po, po, i ke shpi, natë në mirë. Hajde, duar të rëkejtje vë në të përë. O, Luana, prisë s'ka makinë, e, prisë s'ka makinë. Okej, njerës, nuk operacija e i kaltëra e i kuqë. Sot festojmë krejt, është 28 nëntori. Mos i këthejmë kurizin kamrave. Ha? Mos i këthejmë kurizin kamrave. Më kemë të folë me publiku, një me kamera. Publiku është datje. A, mos ata nuk bujnë më shumë. A, më dhu? është datje. Mirë. Jepi, ashtu. Ashtu pra. Tash, aj që e ndjen vetën shqiptar, le qatë në kom. Bogor. Në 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 kemi nga edhe nga tropulli dhe shqiptare dhe shqiprandaj me si u qua, na falë. A mullet një ritëm, whatever, funk. Orkestrëm e kemi nga Italia. Po. Maestro. Hajde për shkoj, kejt me shumë nëk. Shkoj në me shumë nëk, kejt, kejt. Shkoj në me shumë nëk, kejt, kejt. Say ho. What?
trukitje, funksionohet e mënditim. Albert, skuadra kuqe. Shani, të më qenë se na duroj spektakl, i durojmë sa pik? Po, a thashtë e thetë unë me Vildane, regullë. Bashdo, me ndodha se thesh moment i jote i Vildane. Nuk ka ardhe edhe momente. Pikët e MC Bekës, 50 me ndoj, se shke krau 5-6. Balbona e dona, qëfar të bëjmë rezit? 50 pik me Vildane. Rezit me epi mishir mu 50-150, ta më jena. O, t'jap një mi me gjithë Vildane. Tani, do t'jap pik unë tani me njerë në përmjet e dona Laloshit, dhe Milotit, vlajt, sepse sidat më të para përqyera në Shikokushluan janë ato që kanë lidhje me familje. Motor e vla dhe dhvi në një sfidë për të tani. Në mesë s'kene që rrëdhëm t'ja shpikojnë se shqit e këtu. Theu me pik në shtëpi, e donë. E ja të lutem. Okej, ndërko merë një karikën tjetër se s'na duhet. Quna, falim dhe i shumë, e dona Milot dhe uleni afër njëri tjetërit. Ndërko që kjo karikën nuk është për mua, po ulem një, si keni qenë. Mirë? Shumë mirë. Ti shkoj rruga nga Kosova? Shumë mirë. Shumë mirë. Se sot dhe ne po festojmë edhe për Kosovën, edhe për Malnezi, edhe për Maqedoninë, për kudo ku ka shqiptarë në gjithë botën. Pas pak po kemi një tuar nga Malnezi, më vjen keq që po kemi një nga Maqedonia, po festojmë për gjithë jo. Është knatësi pikrisht 28 nëntorin me festu në Tiranë, në misionin e juaj. Faleminderit që më dëgjuat. Tani. Do t'ju a bëj pyetje, do t'keni kufje. Njëri nga ju të dy nuk do t'gjoj kur t'bëjt pyetje për tjetrin. Në rrasë se përgjigja që ju jepni, pra në rrasë se ne pyesim Milotin për ty dhe përgjigja është e njëjtë ma atët që ka të thua është ti pasit e gjesh kufjet, ka fituar pik Miloti, e njëta gjënë do t'edhe për ty. A jemi të qartë? Po. Flori, a mund të vishë të lutem? Pa tjetë. Unë për ju le në sfidën t'uaj për fituar shumë pik, me dosim kufjet e lutem. Më falë se i vura pak brirës... Gjësa e këthem nga rezi, është të Gjildania. I vura brirët Gjildanes, më thejmë. Pyetjet për Edonin e bën Flori, për Milotin e bën ti këtu, që ndroni këtu. Pyetjet e pare i bëjmë për Milotin, që... Milot, kur dirë nga Kosova, ndalojnë Milot? Ja, kjo ishte nga na ime, për shakati. Në të gjonë Vildane? Në Vildane. Vildane, të gjithë Vildane, normal. O, zotë. Nuk dë gjonë. Nuk dë gjonë, oke. Pyetje për Milotin. Moj Vildane, këto buri. Jepi. Qëfar me ndonë e dona për remake? Remake-un, po. Po, remake-un, po. Unë e simpatia nga dhurata Dora e Lumibi. Qëfar me ndonë e dona? Po. I ka pëlqyë shumë. I ka pëlqyë. Oke. Kjo është përgjigja. Po. Kjo është përgjigja. Oke. Heqim kufjet? Po, ja. I bëjt e njëta pyetje donës? Ashtu, qëfar me ndonë e dona për remake, unë e simpatia nga dhurata e Dora dhe Lumibis. Ka qenë një remake shumë i mirë, më ka pëlqyer shumë. Pik për Milotin! 5 pik për Milotin! Milotin dalon Milot. Ashtë përgjigja e njëjtë. Shumë funksionon loja, janisim, vendos kufjet Milotit tani, i bëjmë me rallë. Përse jeni zënë herë në fundit? Nuk jemi zënë, të shta për këtë diqka, po së mbaj mend. Për gjëhet vogla? Jo, së mbaj mend. Oke. Heke! Për qa i zënë me Edonën herë në fundit dhe nuk e ke falur akoma? Me Edonën? Po. Kur nuk zihem. Bravo! Bravo, shikë me Edonën! Finally, më në fund! A ka ndë pytje? A ka ndë pytje, Quna? Ka dhe 25 so. Jo, jo. Vej, vej, vazhdo vej. Tani duat të më thuash, cili është këngëtari ose këngëtarja e preferuar e Edonës Shqiptarë? E ishim këngëtari? Nëzmi e Pagarusha. Oke. Cila është këngëtarja ose këngëtari jo t'i preferuar që ti ke qefë përveç, do më, jo këto që jetojnë jashtë, shqiptarët që janë jashtë, shqiptarët e Shqipërisë, do më dhënë bebere, gjakëto. Me shumë dëshirë që kam dëgju vazhdimisht, në djerën vaqë e zela. Me shmi e Pagarusha, fa. Po nejtë. E njëta është e rrë. Në përgjëja që dhja... Nuk është nësatë. Nuk është sakt, Milot, nuk e merë pikën, edhe pse janë krenarit më të mëdha të kombit në muzikë, absolutisht, duartë të këtë jashtë e gjatë për Vaqezelën dhe në Zmija Pagarushën. A ka pytja? E fundit është kjo nga Flori. E fundit. Cili është mëj përkëdheluri nga përindrit, nga ju të dy? Që e mbajnë qikë më më harët, që e mbajnë qikë më më harët? Ja në du buzë, mërë, disa i keqë është, mërë, shi. Hë, Val O është i lacako, pa. Po ti ku e kuptove që leze buzin? Ore, po të shifte mu ngoj, mre! Po ngoj të më shofë, më shofë. Ma shtrimo! Ma shtrimo! Unë,
Flori apë gojën. Okej. Milot. Jeki. Se ndalove Milot për e të fundi, Milot? Se prindrit mbajnë më shumë ty me hatërë, se e dorë. Jo, jo, Lori, bëjmë pyetje. Lori, nuk e nga të bëjmë. Lori, jo, pyetje në shumë me... është manipulim. Manipulim. Është manipulim. Manipulim, është për shumë ka. Manipulim. Manipulim. E, a të më të... Dilja! Pret. Pyetja është, cili nga ju të dy është më i mbajnë pak më me hatërë prindrit? E mbajnë ma me hatër? Se prindrit i mbajnë dikët gjithmonë më shumë hatër. Pa, e, rejlin ma shumë hatër. A di sot është pyjtja një që... Për shumë, familjen time mbajnë rejzin më shumë hatër. Pa. Familjen time e kam stërthën mbajnë Marinën, nuk e kuptojnë pëse, po e mbajnë. Mu. E mbajnë e donën, ma. Ja, mu. Ke Flori për shumë mbajnë... Da një kuta ju të dy nuk e di vërtet. A e fitova? Jo. Jo. E dona tha mu. E dona thot... E pasën, a politikë shumë e mire prende, a? Unë ku menu që mua. Shumë e mire, prindri, bravo! Unë i barova për jetë. Unë i barova. E mbinim këtu sfidën që i barua për jetë. Ishte në vërtet një shëmbull shumë i bukur, si motra dhe laj duhet. E ndjej që dashuria dhe vëllastimi i prindrëve është për të dy. Fantastike. Pozicionohemi, faleminderit shumë. Nuk pajtojmë. Madam, madam, madam. Bëja pikë, bëja pikë. Okej, unë po marri qiko se do në thonë sa jemi me pikë. A ke marrë me shumë pikë. Ajde, me hile, me hile, me hile. Kësi t'ja thejë. Ajo, a e ka bërë zile, jo hile. Zile. Më duhet të ulem. Me hile. Problemi, problemi është që një shumë. Si t'ju a them pikë, do më të pikë. Do në amë shumë pikë, do më të pikë. Si t'ja them këto pikë unë skuadrës blu. Më thoni ju mua. Ti thuash me plot gojën 310 pikë skuadra blu me 210 pikë skuadra e kuqe. Një sekunde, leta dërë që këndër është tarë. Kapituar, ma, kapituar. O, Vildane, nuk fitua me, fitua në ta zemër, se po gëzoje. Jo, jo, a të e gëzoni edhe kur humbi. Edhe ju skuadra ku ishe mos në demoralizoni, se pora ju për nërëve dhe... O, të kreqe! Bravo, komplimentin jashtë të skenet të dhash, po, dhe më dhënë, unë dua nga ti një svilat dërë të kamrat, se ka që bukur sa je bërë ti kote fundit, më hapë një qitë, më hapë një kramë. Gjesi! Pita majë që kërë, hajde du, ma shoqen e babajt, kjo shoqa e babajt tim, mi kesh e familjes time, gati për një spilat, i rini! Jessica, tani, jam shoqe babi tun. Je shoqe babi? Ja, shikoj Rinin. O, pa, qërqi stopulli, direktor, shikoj. Një lutë planin, qërqi stopulli me qelese, urdhra. O, këma pesa. Një lutë të qërqi stopulli, kemi mbaruar e ndë. Mere, muzikë një lutë. Oh!
për një sfilat. Rezi, po e shia Gjizin taj monitor final, mu i dukësht identik si Gigi Hadit. Gigi Hadit, pa, fix. Gigi, ne, se ne kemi dhe ne një Gigi Hadit. Kemi pak kje. Kush, o Bobi ti, Bobi, o Gigi, Gigi. Pak kje, ti dukësht identik o gotës. Je, ju dhe bukur, mirë, falim dhe. Do po të gjënojemi. Do dhe ti një sfilat, beka. Jo, okej. Në fakt, do të sa do po të gjënojemi se... Gocat seksi do vinë prapë në skenë. Po, urdhëro, qa kishe? Është momenti i vëllëdanës. Po, prapë ndaj erdhën, se sa the seksi ti ajo, se që unë do vitëshe. Por, nuk është ai moment që vendon ti, do përë një gjithë tjetër gocat. Okej, po vishë prapë. Okej, mi silë një lutem në mes të skenës robat. Qfarë të ndodhim? Duke qenë se kemi dy modele tona, do i përdorim pak tani në mënyrë të mirë të fjalës. I gjithë grupi duhet të veshë vidanën me veshje tradicionale kombëtare. Duhet ta vishni sakt, brenda 60 sekondave ndërkohë vidania dhe Jessica duhet të mbajnë tullumbacin lart me duar. Atë të vesh vllai. Nëse bie tullumbaci keni humbur. Vidanës nuk i bie. Vishet e para dhe vishet sakt me veshje tradicionale, keni 30 pikë në lojë. Faleminderit. Në mes të skenës. Hajde vidane. Mos veshim, mos e çojmë. Një sekund, Beka, një sekund, s'ka filluar doja ende, s'ka filluar doja ende, o zot. Më falë, që të vesim vitanin, duhet i s'vesim të roba që ka dhe t'i vesim të. A, me ndoba, më falë. Ja nisi, muzik. Majda, jo, su. Jo, vitanin. Duhet a gjuash lartë, duhet a gjuash lartë, dhe mos t'alies të bjeri tokë. Hajde, e në visë vitanin. Ha, pëmbaj dhe të lumbacin, ha. Bravo, bravo, e Vildane, mos e lërë dhe bjeni, mos e lërë Vildane të lumbacin të më krenar. Baj të lumbacin të lartë, Vildane. Baj të lumbacin. Nuk e ti baj Vildane. Se prek me dorë, nga më burim atuar. Baj lartë të lumbacin, Vildane. Veshje për festa. Jo, kjo ishte e pa mirë. A është mënyra e saktë e veshjes? Po, po, është mënyra e saktë. A mund ta shohim pak në monitor, a është mënyra e saktë? Vetëm një çorape na ka ngelur para. Një çorape na ka ngelur. Të sakta pikët është e saktë, them. Është, nëse ka të zanë dëshirë të vogla, se ka të brezin sipër, po ja çuaj. Fani, Luana, shikoj një veshje që i bëra Vildanes. Shikoj, ja vura shpejt e shpejt kështu, se thash, ndërkohë që një rrugë e dy punë. Të çmendi? Një rrugë e dy punë. Okej, 30 pikë skuadra e kuqe. Bravo. Jessica, tani do apo që sfilat? Irin, të urdhës versionin e këngës të kënduar nga ti, Bjeri Gajtës Gajdeqi. Po. A mund ta improvizojmë pak, ndërkohë që bëj një sfilat, Jessica? Hajde. Ashtë, jo, dominar. Domino, domi gjatë! Jepi! Sot kafe, kooperativa, vitimar, o nusine, me kërare, mija, mija, me sëne, u kanere, gajdeci, o gajdeci, jeri, Gajdeci, o gajdeci, o se trepe, o da
Në versionin tani si këndohet Gajde Xhiu. Gajde Xhiu, Gajde Xhiu, bjerë i morë le të dora. Gajde Xhiu, djalë. Se Vildania është edhe me pak anglishten. Këngën për Vildanen, Does the Source Have Water? E këndojmë dot? A ka nuja të burime, zemre, thash për ty se nga që... A ka nuja të burime, ti Vildane ka filialime. A ka nuja të burime, ti Vildane ka filialime. Që me mbyllim tu ngnaqëm. Faleminderit nga zemra, sepse ke thënë fjalë që me të vërtetë ne na kishte marr malli për Gajde Xhiu. Po, na kishte marr malli. Bravo. Nga zemra. Sa u hapë këllë, unë tani bjerë, malet me vlerim, vullua, blonë, bukurim, pu. Këndoje! Jo, jo, isha këshu në frymën e... atmosferën së sipër. Në fakt... E ta është akë fillon të rezarti, për shumë. Ti, Besa, do të mbash atmosferën pak por, sëpse pas pak do kemi atë historinë, atë... Qëfar zdo ndodhë? Do qajmë. Do qajmë? Po pasaj do qeshim, që do këndosh dhe një gjithë kështu për festa. Tani, kemi mbritur kështu me shumë muzikë në këtë fund pjesës të dytë. Në fakt, do vazhdojmë me shumë muzikë, se sonte vetëm do festojmë, si shna ka hije në shqiptarve, me Valbona Memën. Valbona, do shkojmë të orkestra. Kaj po të ndojmë? Më shami e kusha. Ah, sa bukur. Gjithë shqiptarët vdesin dhe duan që ti të këndosh edhe taten. Pa të ndojmë sot? E këndojmë dot? Direkt. Nisja. Oh,
sjell kështu në këtë pjesë të tretë, po të zbuloni planin tim, do shihni që jam e rrethuar nga katër çuna shumë seksi. Balerinat e trupës së baletit të Top Channel. Do kërcejmë! Çuna, do kërcejmë! Do kërcejmë pak! Në fakt nuk do kërcejmë me mua, se i ka ardhë momenti asaj. Rizi, kujt i ka ardhë momenti të lutem? Ka ardhur momenti të Vildanes. Hajde Vildane. Merë pak cilën në mes të skenës. Ka ardhur momenti i sfidës e Vildanes, e cila s'ka si tjetë ndryshe, e ka me kërcim. Me kërcim dër të tjera dhe seksi. Vildane, do i qash të pjesë, nuk besoj që të jetë e vështirë. Zemër kamerat janë kënejna. Vildane është bërë sot si një anakonda. Si një anakonda, okej. Më një t'jo shpikoj qëfar të ndodhi. Do kërcesh me qunat. Do fillosh nga klevi i parë dhe pastaj tek qunat e tjerë. Me këta vetëm do kërcesh rije qet zemër. Okej. Rezit do qëndrojnë në mes, në momentin që mbaron kërcimi dhe të mbajnë në një pozicion, rezit do të japi pyetjen. Do të bëjë një pyetje. E ke në dorë nëse përgjigjesh për të fituar 10 pikë për skuadrën ose nëse nuk përgjigjesh për mos fituar asgjë. Dhe mua, po nuk ma more në konsiderat faktin që po të bëj pyetjet më të lehta, me mua nuk fletu me gojë. Të lutem, pyetje shpejt e shpejt për Rezin. Dhe ne jemi gati për këngën e parë. Vildane, merre pak gocën, merre pak gocën. Çuna, mos u ndoni. Do vendoset nga regjia kënga me ritme. Ti del në përkllab apo jo? Nganjëherë po. Nganjëherë po. Shumë bukur. Ja nisi. Showbizit qiptar, kush do t'ishtë a i Vildane? Nuk të të gjërë e zi. Edhe njerë pytje se nuk i bëndo dhe kërcimin dhe këto, mbaj që këti vlaj, se na zuri dhe ne. Po pra mire thaj, shkëllu dhe gotë, se na bashkë njerë, se na duhet për më vonë, do t'alim të hamdartë. Nëse do zide të martoheshe me një nga djemë të showbizit qiptar, cili do ishtë a i, përveç me e dhe këtu në studio, janë të tjerë, vazhdo. Oh my god. Oh my god. Një sekund përgjigje. Levi, a, që ka dy pare kocka e bje botës. I don't know. Këtheja ftyrën andej, se po e shofim për ftyrë tjetër, ha? Se nga truam ftyrën, vajzës. Këtheja andi nga kamera, ha, Klev? Bravo, falenderit, falenderojnë. Nuk e di. Nuk e di. Zemër në thuj një emër, si nga në gjatë. Kome konen. Dashnor dikon, thuaj, ha? Si na nozë, pra? Ska hom dashnor, zdi së mbje me. Hajde, vazhdo muzika, pra, vazhdo, shpejt. Lutë, mos më stila shu, se... Jo, mos e stila shu, është një gjithë që është një putë. Më me qëtësi, më me dashuri, Vildan. Vildane, më këtion! Vildane, Gjigi, ma e buan bajti pyten. Vildane, djemë të din të gjithë që ti e Mikesha era i strefit. Por në media ti e përfolur për një lidhje me Faton Shoshin. Si qëndronë e vërteta? Të dyja bashk apo të ketek? E vërteta është që unë Faton Shoshin e kam pas koj shi. Kështu që s'ka kur gjë tjetër të vërtet, përveç se një fëmi familjarisht. Ule Gjigi, e fa. Qa? Bashkëm e tjetër një. Kësë kajdi. A. E lëmë të cipi. Së përdi ka. Teori, tu krishtë të pëdallon aty. Baje në një botë. Baje. Vildane, dhe të bëj një pyetje tjetër, Vildane. Modelja shqiptare që nuk bën për... Ua, ikën dhe drita të moment, pyta. Modelja shqiptare më të gjënë. A, nene. Ha.
Majdino, qaj bërë një tunin alushin ati. Modelja shqiptare që nuk bëm për të pun. Kush është një femër që nuk bëm për të pun? Që ti thua, që pun ka kjo më e respia? Kush është një femër? Ka plot. Ka plot, okej, okay, yes. E tha përgjigje. E tha përgjigje, quen! Kërcimi i fundit, ha? Kërcimi i fundit. Ua, më kanë që më ndu. Vazdo me këtë djallin të që... Vazdo me nepotizmë. Aty e mbajnë edhe ti! Ja po qim një mosë! Po qa, këtu dhe mbajnë në të gjitha pritit! Vildane, në të jeti pozicion duhet apet pjotje prapë, s'kam të bëjnë! Oh my god! This is crazy! Hajt! Në Instagram ti ke foto shumë seksi! Që ti të gjoj pak... Ma afot mikrofonin Vildane, dutëm? Ma afot mikrofonin... Më më vërlonë to! Në Instagram ti ke foto shumë seksi! A do na bësh një foto sot pa break... Më falj, break dhe internet! Se ishte... Më falni se unë fakta me sy zë dhe nuk para... Break dhe internet që të thyesh, do më thënë, më kupton? Cina është poza që mund të thyesh internetin? Poza që ti ke bërë, do më thënë, namin dhe që do na e bësh një sot. Një nga ato shikimet e tua. Në këtë ras, thyeje televizorin. O, nene! Ku e keni gotën? Në sjell një go. Më falni, lejohet të... Gota! Ja, kemi, yes. e kemi. Ja, ja, kam unë këtu mosë dofe. Ja, rizime, se shofim, kam gotë, ajo bje zemër, po majë. Mirë zemër, vazhdo. Ajde, Vildane. Më falë, të ta vë pak këtej, apo këtej, pritë se këtej ke mikrofonin. Vildane, ty të rritë shtrëmër zemër, në regull jeti, po... Vildane, po për kullu dhe i qikë zemër? Një sekundë. Një sekundë, Vildane, jo, jo, unë se bëjt do të të marrë njëri, nuk e bëjt do të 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 bëjt. Mua s'ma merë mëndja që ka burë që t'i vendosi gotën kësaj, se i bje. Rezi, a kemë më pyetje? Jo, kemi një kërcim me mua, dashim. Pyetja e fundit për kërcimin me mua. Oke, jepin. Hajde, Vildane, do mandi! Për i të shpytja fundit, o Rezi, o një kur i shtratë. Rezi vishet, Vildane në mesë skenës. Vildane më vishë, Rezi në mesë skenës. O Rezi. Vishu andej, diku Rezi, Vildane. Është pyetja e fundit për ty. Pa. A është e vërtet që ka pasur diçka midis teje dhe 50 cent, apo midis teje dhe Kapital T? Përveç me një, me që një salë. Nuk është e vërtet asë njona. Me 50 cent kam punu, edhe me Kapital T kam punu. Kështë që të dy të kam bëqë. Bravo, unë do të komplimentoj dhe për diçka, je e vetëmja që deri sot i ke bo gjithë balerinët të të kapim këshu. Awesome! Vinte tjetëri! Këtë të shmo tu, krejt! Ati është një gitarë, a jemi? Nuk e qenë! Balerinët të më dhe, maksimum në në dhe! Emision shqiptarë që sot e mbrapa, ma falni se jemi zbërthyër, kujdesu që t'ket femra se këtu është Luana që merë situatën dorë, se t'ishe nëjë prezentus tjetër, o unë o Flori, me këtë të quna që janë referodu dhe shëmbyllur emisionin. E mbyllim, po së gjënojmë Vildane të mëndinë. E mbyllim emisionin! Si që thash, në fillim të emisionit mund t'kemi më shumë se te të ftuar. Êshtë momenti për të ftuar një artist me ato madhe, i cili njëhet për këngët e ti patriotike dhe jo vetëm, i ka munguar skenës muzikore shqiptare, unë doja shumë që të kisha personaje dhe të ftuar edhe nga Malizi dhe nga Maqedonia, jam shumë e lumtur që e kam dikë nga Malizi, i cili e prezenton më së miri Nicole Nik Prelaj, me Duart Rëkipja. Në Tiranë? Nuk kam qenë atë sa do të duhe edhe sa do të doja ndoshta, por her pas here po. Nësë shiko kush Luan dhe bësh
performancit si çdi vetëm ti. Faleminderit. Unë jam e lumtur që të kam, por absolutisht përpara se të shkosh te orkestra dhe të na bësh gjithë vetë kërcejmë se mezi po presin na me bindur të gjithë shqiptarët, sidomos ata që jetojnë jashtë, se i merr malli për këngët e tua patriotike. Dua të vënë duke që je një nga artistët që je dekoruar nga presidenti Hashim Thaçi për kontributin tënd në muzikë, në art. Si është këndjesia? E para punës kjo meriton duar trukitje? Faleminderit. Faleminderit. Normalisht se ndjesia është e jashtëzakonshme, ndihem i lumtur. Në një farë mënyre më duket se u shpagu sakrifica që, si këngëtar që kom bën gjatë viteve. Sa vite u bën në skenë? Në skenë prej vitit 84. 84, o zot, unë atë nuk ekzistoja fare. Ja, 85. As shumë i sa e kërë gjanë të. Nikon, do shkosh në orkestra, do këndosh, por unë dua të të mbaj në fund pjesës së tretë edhe në pjesën e katërt deri në fund të misionit, nuk të le të shkosh, se ka ardhur nga Malizi. Por që të luash me ne duhet të zgjedhësh një nga skuadrat. Kështu që Nikol. Ja, nuk e zgjolla kush është më i miri, por kush më ftoi më shumë. Me skuadrën blu. Po. Welcome to Saint-Tropez, my friend. Uraj t'jeni të knaqër me mu. Dhe në fakt ka nevoj për pikë, kështu që shumë një për të. Nikol, skena është për ty, orkestra për të prejtë, dhe do kemi pas pak sërish me lojran. Skena gjitha për ty. Për Sami
fushën. Jam e sakt, vullain e nan fushës. Okej, pa diskutime edhe për daullën fantastike. Kemi akoma muzikë të mirë, kështu që nuk dua të mbaroj falënderimet tani. Ndjeni keq, jeni vetëm? Jo, jemi përpara me pikë, kështu që. Dhe jemi fitues. Dhe jemi fitues në Aminot? Deri tani po. Ti ke ikë fare, domethënë ke mbaruar punën. E ka kap alergjia e humbjes. Hep. Pëcu! Pëcu! Rezi, mos shkruaj. Po e maj, po e maj, se më qmenet, mos bashti. Qëpar të ndodhi? Dua të disa ime me pikë, se nuk kemi tërguar pikët që 2 ore gjysëm. Një. 190 skuadra blu me Beka. Me. 255. Jemi dakord me pikët. Jemi shumë dakord. Shumë dakord. We are the champions. We are the champions. No time for losers, cause we are the champions of the world. Dinte Alfredua, Mërkuri, që ka Gjamadan. Do bëjmë nga një improvizim të vogër, tani se unë desh për improvizimet, edhe pëse jemi shumë gjatë, do i bëjmë improvizimet. Për shumë, unë duar shumë që Valbona Mema dhe Jerini të vinë pak në mes të skenës, se duar shumë që ju të dyja të ndryshoni vëndet. Për shumë, Valbona të na marri një këngë jugu, dhe Jerini të na marri një këngë tironse. Mirë, e bëjmë dhëtë. Jerini është një artiste që punon në ansamblin e shtetit edhe ka një jetë artistike shumë të madhe me gjitha trevat. Unë jam shumë e lumtur. Absolutisht, vetëm se unë duat t'ju vep pak në sfida një dyja. Unë jam shumë e lumtur, po t'a japë që tani pikët meri, sepse i ke fituar. Nuk t'a bëjmë për pikët, t'a bëjmë për lojë. Jerini, dhe fillosh e para apo a Valbona? Si të dojë. Ajse po filloj unë. Jepi. Mori vlora me kuror, të urojmë 100 vjetor, të put vetir, të put malir, të takoj smajl i shemalir. Mori vlora me kuror, të urojmë 100 vjetor, të put vetir, të put malir, të takoj smajl i shemalir. Dy dele 300 pare. Jepi! Dy dele 300 pare. Dy dele 300 pare. Qo moj nuse na hirë një vale. Qo moj nuse na hirë një vale. Se e përkëthyër nga Vlora, vetëm Jerini Qiriako mund të abeshë në mrekullushme. E të gjoha! Mere e vëndri në orë! Tani, që a japë një sfit vogël ju dujave, dhe pas e dojmë improvizojmë me të tjerë. Rap, kush nga ju të duja mund të më bëjë? Ja, unë së bëjtë. Jerini, qikë Eminem, Jerini. I bën Jerini. Jerini, qikë Eminem. Liri me uskull ato repat. Now this, everybody wanna talk, let's get some say. Tate, të fuson, ta blen, ta përbajron, tate.
Tate du capille, table tata me cordele, tate. Tate du cabut, table tata me maius, tate. Hai, mă, e bună. Bravo! Irini, lidhe qenin. Lidhe qenin. Lidhe qenin, lidhe qenin. Ti më qenë. Lidhe qenin. Lidhe qenin, ti më qenë. Lidhe, lidhe. Për shpirt. Lidhe për shpirt. Të satëme, satëme. Lidhe për shpirt. Lidhe për shpirt. Të satëme, satëme. Bravo. Le papal. Bravo. Okay. Nuk shmëndëm jende. Edona, duat vazhdoj me ty. Në fakt, me ty nuk duat të improvizoj, po duat të rikthejmë në vëmendje një nga hitët pa diskutuash me shqiptare, Simpatia. Edhe të kem dhe mos ta këndojmë është e pamundur. Vetëm se improvizimi që ndron tek ritmin do ta mbaj me beatbox vllajut. Po. Okej, okay? E bëjmë kështu? Milot, eja. Hajde. Deri në flokulloja trupit hej, të bëja zap mendimet mia. Lidhesha fort për zemrën tënde, simpatia, simpatia. A su putë ma su preka, hej, zdini val se që shme dashtë. Simpatia, simpatia. Faleminderit. Do e mbyllim pjesën e tretë. Kam premtuar shqiptarëve sonte që do të kemi shumë muzikë, kështu që do vazhdojmë me muzikë shumë të mirë nga Besa Kokdhima. Besa. Këtu në mes të skenës. Po. Jemi gati. Gati. Thank you.
këtë pjesë të fundit, më bukur se asnjëherë mendoj. Jemi në një sofër tradicionale shqiptare, sepse kështu duam ta mbyllim Daje ose Aje. Me ju sonte Fifi Eja, të lutem na u bashko, sepse jemi gati për të luajtur me Daje ose Aje që vjen kështu në mënyrë tradicionale siç e meritojnë festat. Me lenit ju a them skuadra e kuqe që Fifi do të luajë për ju, duke qenë se Nikolla është tuar të skuadra blu. Jemi fair. Nikolla, të paqja. Jemi të drejtë. Tani do doja të dija pikët para se t'ja nisnim lojës. 300 për ne, me 200 për... Jo, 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 atë e gëzuar krejt një herë, si që... Gëzuar njërës atë marrin pikët, mirë se keni ardhë të gjithë, gëzuar gjithë shqiptarët, gëzuar, gëzuar. Gëzuar, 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 gëzuar kuqët. Kjo është Raki, gëzuar orkestra. Unë nuk e pitë do të përja, sa për t'a bërë. Atë e gëzuar. Më thoni pikët, më thoni pikët. Skuadra blu, Beka, 215 pik, me... Këni jetë, këni jetë. 275 pik, skuadra e kuqe. Gati jemi, gati. Jeni gati, keni mundësi të fitoni shumë pik, në rrasë se përgjigjeni, keni 10 pik në loj. Në rrasë se nuk përgjigjeni, dhe do knaqen me ushqime tradicionale shqiptare, s'keni asë pik. Tani, për para se ta fillojmë, unë duha të bëj edhe një gëzuar me sponsorin general Golden Eagle, sepse është ty që nga ka dhenë energji gjatë gjithë programit sonte. Është rëndësishëm për ta përmëndër dhe falenderuar. Ja, unë po e bëjkë shumë, qënë se unë shpëtoj nga loja, nuk kam asë i pyti dhe zduhet piraki. Në e pëqik buka. Në e pëqik buka. Ja, nisim. E i kërë mërë. Po, Fifi, pëse e larkë ti? Po, shtu unë i pak në futit dhe Fifi në mes. E para, Fifi, me qenë se e di si funksionon loja. Mirë. Pyetjen e ke për? E dona la loshën. E dona, me letë të bëjnë dije, nëse përgjigjesh ke 10 pik, në rast të kundër, të gjithë skuadra jote duhet të pi shocën me Raki. E dona. Kështu që ose përgjigjo, ose kemi bu top krejt. Hajde, fila. Se s'ka mikrofon. S'ke mikrofon? Ata për pyetjen të ndë Flori që ka mikrofon? Jo, me qafra. Dëgjohesh? Oke, jepi. E dona. Kënga simpatia është më e bukur në verzionin tënd, apo të dhurata dorës dhe të lumi bi? Thuaje ose ha? Sigurisht në verzionin tim. Ka një një fitë! Jepi, skuadra blu! Të i bëjmë pyetjen... Falë puna, nisja ti. Për Irinin. Irinin. Si është muzika populore sot, dhe na thua një emër që rastësia e bëri të famshme, jo talenti, madi muzika e saj, apo e ti, nuk ka lidhje me popullorën. Thuaje ose? Tije. Muzika popullore sot është ajo që... Muzika popullore është e pa vdekshme njërë. Në parim. Nuk vdes kur. Por... Njofë këngtar që në rrasësish janë bërë artistë më venjë. Na duhet një emër. Një emër, për shumë. Bëj një emër futbolisti, që s'ka lidhë, s'më të bëtë. Jo, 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 futbolisti. O së të pini të 4, të 5, të 6, sa jeni? O, jo, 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 lutën, fuaj. A jo, sa jo, e ti që është bërë është. Na mikë do kështë. Jo, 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 jo. Nga këto të rinjë? Drinkën, zërinjë. Si dhe ti, o, Rizi, do hamë pas marë me misionin. Do shta më shumë të tëjci, të tëjci. Për shumë, janak mici, janak mici nuk ka qënë, janak mici. Nuk ka qënë, do më qënë. E tha, e tha. E tha, janak mici, nuk ka qënë, por rastësish u bë këngëtar i famshëm dhe erdhi në teatrin e operës dhe baletit dhe u bë tenor i shkëlqyer. Themër, 10 pik skuadra e kuqe. E keni kaluar me sukses. Bëjmë pyetjen që ke për Valbonën. Tashi Valbona e dashur, ti do vazhdosh të jesh nën e ve apo ekziston mundësia që në të ardhme mund të hyjë dikush tjetër në jetën tënde? Thuaje ose ha. Unë vazhdoj dhe jam shumë e lumtur dhe bekuar të jem një nën që ruaj akoma kujtimin e bashkëshortit dhe të jeti përjetshëm. Bravo. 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 Meriton duar të gjithje përgjigja e Valbonës. Edona, ecë me pyetjen që ke për Fifin. Fifi, kënga Marova është dedikim për o të shiko kush luan, ose s'ke ku e thua, këtë thua jo se ha. Do më thënë, e kuptove pyetjen? A ta thama dhe një? Jo, e kuptova shumë një. Okej. Loqk. Kënga Marova është dedikim. Për? Për njonin. Që fillon emrin me? S'kallëzëj se masin a botë e madhe edhe mjënida me zispret në pojraj. Pjeni të gjithë, pjeni, ajtë zuar, ajtë zuar.
Nisja nis. Beka, më ndimot lutem, ta marri. Jepi. Nazmiun. Jo, jo. Unë ti. Nëse kënjen nuk quhet. Kuditi, po kuditi se të kjo kënjen. Ajo e me në Atina. Po thuje more nickname-in në Atina. Ita jeti, ita jeti. Ita jeti, po e. Jo, jo, jo. Ja, quhet. Emër. Fuje më re. Pi, pi. Ja i ri merë zemër. Ja gëzuar. Ja ti ti merë. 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 Jessica merë. Jessica. Hajde gëzuar. Hajde për bira. Jo, jo, jo. E hupë të pikë. Apo se nuk dëgjoj. Shkronja e parë është shumë e rëndësishme. Cila është shkronja? X. X. Z. Z. X. Shkronja e dytë është Nuk kam shumë me gjënë Instagram, kështu që gjenet kollaj. E gjim direkt tani. Mastrim të thaj. Okej, pyetjen e Jessica-s për Vildane duhet ta kesh? Po. Vildane, na thuaj një fest private të një VIP-i, në të cilën ke qenë prezant dhe emrin e një të famshmi që ke patur diçka mes jush. Kam qenë në shumë evente private, po nuk kam pas kur gjo me asë një të famë shumë. Dhe si të famë, rrra! Jo. Quhet! E pëse për ato për quhet e mu, diri sa më shtetë për famë shkrojnë në shumë vërtet. Jo, më re vërtet. Morë ja zëtë. Ra jam mërë motër. Po, i motër nuk është vërtet, se me kone vërtet e kësha thonë. A me asë një s'ke flirtuar? A tha flirtu? Lidhje, flirtu dhe lidhja s'ka... Qa kja, lidhja apo flirtim? Me flirtu, flirtim e gjithë planë. Ke patur diçka, nuk kupton edhe flirtim. Flirtim po. Oke, në tuaj me dikët të njohur që e njohim të gjithë shqiptarët, ati e jashtë që ti ke flirtuar rëndshëm. Edhe kalojim me sukses. Mua si thuj për mua, mua si thuj. Jo, jo. Një amër i mund. Robin Thicke. E kalojim me sukses, 10 pik. Vitane, pyetjen për Jessica-n, feja direkt. Hajde, thoj u Vitane. Shije mirë, me lezëm. Jessica, në media u diskutua fakti që bëre casting për të qenë Angeli i Victorias. Qa nuk shkoj si duhet, cila ishte përgjigjja atyre dhe përse nuk u zgjodhe, të vërtetën ose ha? Okej, në radhë parë është një informacion jo shumë i eksakt, sepse unë e kam patur për të shkuar, por nuk e kam bërë kur kastin e Victoria's Secret. Pse, Jessica? Po sepse kërë më erdi mundësia, mua nuk e ndija vetën shumë perfekt, sepse doja të shkoja aty kërë të ndija vetën të mamë, dhe nuk e ndjeve dhe nuk e bëra. Unë jam e bindur që ti do arish atje, dhe dhe nga përshë rënarë, si e fiksi e gjë. Dhe ato ati nuk kanë asë gjëmë shumë sësati, fare fare. Gjigjivu. Gjigjivu. Okej, Milot, na blokove kamrat, hajtë ju bëftë mirë. E, une... Ku jemi, ku jemi? Jemi të ulliri dhe ragi. Jemi të besa për pyetjen që ka për? Për? MC Beka. MC Beka, jemi. Hajtë dhe besa. Nga të gjithë artistët që ti njerë prej vitesh karierë, cili prej tyre është me këmë në tokë, e i talentuar, dhe cila është një flutë kësa puni që do plasi shpejt. Thuaj emrat ose pje. Emrat mi thonë atër du të me zjetë një, po ka shumë, të cilit të shkujnë që qa isha sa puni që më thua. A për toke, definitivisht jenë old school-at. Do dhe njerës të cilit jenë me shkollë të vjetër, jenë artist të vjetër edhe din qka është arti. Të rinjët pak edhe bazohen në mediat elektronike, edhe mendojnë që të njëjtë njëjtë të qojnë edhe ata. Kuptan, që që ka shumë emna, cilët definitivisht duhet mi ullë bishtat, ndosht me mëri diçka. Na tua një emër, Bek. Një, Bek, kemë thuj emër, vla. Ose më qështë. Okej, MC Pimi, zjenjeni. Që? Kur sa më atë që dikushe? Si vojdojnë? Unione, jepi. Pepet, a ti shkrivojte si këmë thonë Lina Marina, duhe vlona emën tjetë e ma interesantë. Ajde, se mu më shtinët me të shkrojnë. Ma interesant që apo do në ti, a një MC Pimin? E një. Ku të konë fërë? A një, super, u quajt. Po e një, po e një, po njerëzit kanë... Që MC, më s'ka bre unë dhe, thash e amnin. Edhe një imur ka përcen? Për mi tu, ku shetë? A i ke për... Po, që fli të rëndë, qështu, që me në që e dikushi, a fat t'i gjeshtë kërkushi, të nëresh. Ti dhe old school-at e sene, po një emër. Ose të cojnë, po, pegjej personë se njohë shumë, njohë shumë, kuptojnë,
30 vite jam këtu. Hajde, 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 mos na e zvarrit. Na thua emri se do pim sot. Se do mi kërku falje aty në tjerëve që e meritojnë, me thonë. Po, më me thonë pe artesve që Agim Gërguri Fisnekët. Bravo. Ok, e kemi gatuar me sukses. Ka që thjesht ishte. Është fantastike. Jo, i përshëndes gjithë ata të cilët kom pas rast me punu, definitivit ata janë për toke. Që që kësha lutë të gjithë ata me dhoni duar të rëgjide shumë të madhë për artistet në vitin e 90-a që i ka dhonë të gjithat për me pru artin në këtë shkohë. Bravo! Që që falimderit, falimderit që. Bravo! Meriton duar të gjithë jetë gjata Beka për të këtë ratën e ti. Falimderit Bek. Nuk do pim fara alkohol në sonte? Apo ku të pikën kamra? Të një të avullin. Tani, se është shusti shpirti tavolinës, se është... I duaj kësa i tavolinës një personaj si Beka. Sjefi. Morning man, ju duaj gjithve! Beka, pyetjen tënde për Milotin. Fati kështë e këmë për besën. E këmë për besën, anë falë. O mi besë, që kemi mirë? Pa mirë, a mirë. Po një gati për pyetjen. Ja, kështë në imitojnë në të Shqipërisë për plasë. Po, e di. Ok, për rëzio të nga, deklerota e nonë stone. Deklerata e mama suaj. Po, për the. E tha që në kupto se e në kërkip njërit jetë stone. Ok. Tha që nuk kuptoj, tha? Tha që nuk kuptoj që e në kërkip të njëriu të jetë stone. Tha jo. Tha jo. A je single? A si qëndro? Ta mon sa hi? Thu i dhe ha. Ta des kërkim të njeri ju të jetës. Po, ama këtu shkërun. Unë letëzoj. A, po, e kuptoj. Je interpretues. Je single, si qëndrën e vërteta. Po, nuk do ta, shiko. Thu i dhe ha. Nuk do flisja fare për temat të tila për një gotë raki. Për një gotë raki s'ka problem. Hajde këzuar, hajde këzuar, hajde këzuar, hajde këzuar, hajde këzuar, hajde këzuar, besa, hajde besa, të gjithë një emër ka, të gjithë, gëzuar, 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 me fund, jepi, unë nuk kam të dënuar për një qimë një mua. Po t'i pje moj. Po s'jam e ju moj. E mundu asë qepër. Asë qepër me fund ose hudhër me. Kusht në kam betë? Kusht në kam betë? Bravo, Beka, jepi drejtim. Milot. O, Milot, e këti tani. Pyetjen për Nikollën. Oke, Nikollë, së pare, mirë se keni ardhë në sofrën tonë, si më safirë kështë nga mali. Falem dirë që... Në këtë ditë të shetë 28 të shohim pyetjen. Miloti më duket se do të jetë pashprezantues me ty. Edhe unë po e shoh, më duket po studioj. Në fakt jam në kërkim të një talenti në prezantim që për vete të bëj vetëm autorën se u lodha duke bërë të dyja. Okej, bukur, më pëlqen. Nikoll, thuaj cili është artisti shqiptar që ti vlerëson më së shumti dhe cili është ai që nuk e vlerëson fare. Thuaj dy emra ose pe, jo me hëngër. Pe. Më përqenë, Milot, këtu fitove pikë të vërteta për një prezentuese. Se ndryshoj, dhe më thonë, aty ishte ose hasa, ose pikë. Rizikojmë me pikë. Atër, unë e kam një kusht për këngëtarin që nuk e respektoj, ose dy shkronjat e para, të emnit dhe emnit, ose do të pim nga një gotë. Ja, një sekundë, të zërë. Prit, pa. Shkronjat e para, ta. Shkë dy shkronjat e para. Dy emra, jo dy shkronjat. Prit. Shefe, jepi drejtim. Shefe, jepi drejtim. Një artist të zërë. Shefe, jepi drejtim. Po, Nikollën, mas e kemë dhe Musafir, vesh një emrë. Mos dhe dy emra, vesh një. Qa është? Në Gjmi e Pagarusha. Bravo. Që se vlerësojnë? Qërë këtu du dy emra, që se vlerësojnë? Që se vlerësojnë? Një emën. Që se vlerësojnë? Vë pë. Ja, emnin. Ja, më keni liru për emri. Ose pje. Që qa, unë ma pare pi një shishë se thomë për kolegun tim. Hajtë gëzuar, të gjithë. Me pi. Hajtë të shojmë që e rëdojnë një kërë. Që e në emën? Nuk lirot ma, ja. Gëzuar. Bravo, i mbyllën pyetjet. Atere hupja. A duhet për pyetjet? Apo Miloti ka pyetjet? Ja, ja, kam adhon. E ka ungur, tua. Se ata me pika një glënk e na u dash me pikit gotën. Se jojnë matë fort jeni. Vetëm ti, shpirt. Edhe kë? Unë jëmë tapë, me që me lafë. Edhe Rezi, ju të dujë në tapë, ju në djejë. O, zotë. Tanë, më lajone të bajnë i pyetje. Nikoll, jepi. Zotë i Milot. Pyetja është shumë e vështirë.
Keni kusht. Për mos me të bën pyetje, me ma bën një videoklip falas. Shiqa biznesmeni, këtu të emisionimi, gjeni këtë? Bazare, ku s'ka për i pyetje. Do në pyetje na po videoklipin. Me që ra fjalla, edhe jemi kështu të mazi e përmeni videoklipin. Besës, Luanës, Valbonës, edhe ty do t'ja bëj ka një videoklip. Falas! Asa bukër, hajtë këzumë, ku i rinit... Atër! Po i rinit gjithëse, falë! Falë se... Edhe i rinit, edona, edhe ty du me t'a bëj videoklip. Po Vildanës, po Vildanës... Vildanës doja bëj unë videoklipin. Ke bona i kovë? Jo, jo, doja bëj unë Vildanës. Vildanës doja bëj unë videoklipin. Fifi, kur t'na bëj njeve një kongë, ja bëj videoklipin. Edhe njërë po të them. Tani, pyetjen, pyetjen, a duhet pyetja, mos ikim temës. Atëherë. Në bëhar se djallë bukurosh. Falimderit shumë. A është pas shortja jote gjeloze, në trego një rast ose ha? Ha. Në fakt, në këtë termin gjelozi, na nuk besojmë fare. Kushna? Unë edhe gruja. A thatë, në fakt nuk besojmë fare në këtë term, sepse unë mendoj që fjallën gjelozi e kanë përdur vetëm për seriale edhe për filma. Ajo në nënkupton mos besim. Kështu që... Kjo që nuk besoni, mua nuk pje përgjigjen. Kështu që në fjallën gjelozi nuk besojmë, besojmë në besim, ato e posedojmë edhe shumë mirë. Zoti Milot. Kështu që i kam mirë kuptim shumë të mirë. Unë bëra pyetjen, jo a besoni, jo a besoni apo jo, në gjelozin. Por a është gjeloze gruja jote pasi që një fërsi bukurosh? Kalëzë e në i rast, Lodh, që ka pëtën që ka gjelozu gruja që i taku me në i femën, a që i vënu si shkun shpeti ka të pëngjesi. Po, si pas me Lodh, të ka rast një rast, anë i duhet a besoni, beton. Ska, ska, ska. A di pëse ska, a di pëse ska, se dhe me tonë punën tërën e ka kuptu shumë mirë, edhe one... A po me jalon përgjishën për ty, o Milot. Hajt, hajt. Sa jo, e din për kënë u martu, pik. Edhe u kry ma beti. U kry ma beti, okej, i kemi barruar pytjet. Dalë ose haje, ishte kjo. Tani, jemi shumë vonë në minuta, kemi për një emision shumë të gjatë. Nuk dua ta mbyll këtu. Funksionon që në pas në dajo sa haje, në shojmë se kush ka fituar më shumë pik, do shkojmë tek rota, do rrëdullojmë rotën, do shpallim një skuadrë fituese dhe do i themin atë në mjë shqiptarve. Nuk do tjetë kështu. Thash në fillim që do i thuje regula dhe në fakt regulli më i madhë është ky. Që sonte nuk do të ketë skuadrë fituese. Mos më shini para. Nuk do të ketë skuadrë fituese, sepse unë dua që fitoren sonte në një natë madhe të shqiptarve t'ja dedikojmë një personi, një kauzët rëndësishme. Ajo është kampion. Jam e bindur që pas disa kohësh nuk do e kemi mundësin astaftojmë se do jetë shumë i zënë me punë, do në bëj krenar ku do në botë, e kam fjallën për Klevis Qelaj. Bravo! Bërë përkitja është i gjatë për ty. Nese erde! Ila të lutë e mundu me ne. Ija Klevis, unu me ne. Urdro, urdro. Këtu, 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 të lashë vëndë. Okej. Ka trakuj të gjigandë. Tani Klevisi, për gjithë ju, është iftuar im nëmër 10. është iftuar në emisionin që ka kushluar. është iftuar shumë special, pra ndaj është në momentin final të emisionit. Të kemi dedikuar fitoren e gjithë dhe ne. Falenderit shumë. Kjo është trofeu ynë për sonte, jetë ti. Jam shumë i lumtur që të kam në Shikoj Kushtluan, që në momentin e parë që jam njohur me historinë tënde, doja shumë që të kontriboja sa do pak, dhe pa diskutim që falënderimi kryesor dhe më i madh i shkon Top Channel-it, institucionit dhe shtëpisimet të dytë që e bëri të mundur të gjithë këtë. Unë jam e bindur që në sezonin e ardhshëm Shikoj Kushtluan do të telefonoj miliona herë dhe do jesh aq i zënë sa nuk do mundesh dot vish për të luajtur me ne, se do jesh një kampion jo vetëm i Shqipërisë, por botës, do na bësh krenar atje, sepse je një çun që ke talent vullnet shumë të madhë që është kryesorja edhe pse në pushtet vështira. Faleminderit që na ke dhënë një histori përfituese. Mirë zot. Okej. Tani unë dua të të mbaj në trezën në sobra në gjithë shqiptarve, do këndojmë së bashku, por për kësaj dua të them që kemi bërë një dhuratë të vogël përveç fitores jashtëzakonshme për ty që e sjell balerina. Kjo është një gjë simbolike, është një çantë me disa vegla të tjera të na presin jashtë që do të duan për servitin tënde të përdiqme, dhe po ashtu, Top Channel që Koku Shluan janë siguruar në bashkëpunim me Big Market që për të pak të një vit, ti nuk dhe kesh fare mendjen që trueza jote të jetë plotë.
Ja shto zoti Top Channel i dhe. Ja di shumë bëndet gjithë e ju dhe bashkë. Jam krenar, por ju dhe gjithë qiptarë. Faleminderit shumë, është të siguruar? Kështu që sepse më the pak më përpara që halli imi vetëm është që familja ime të jetë mirë, që të kenë bukë për të ngrënë, ajo është e mbyllur. Ti do shkosh të stërvitesh pa pas mendjen që familja ka çfarë të haj. Do ke çfarë të haj çdo muaj, jemi siguruar ne për këtë. Faleminderit. Dhe jam e bindur se një minutazh të tillë, na shikoj kush luan shumë njerëz po na shohin, ka nga ata që kanë mundësi shumë të nda dhe do të japin një kontribut të jashtëzakonshëm. Ne i lutemi dhe bravo. A ke diçka për të thënë? Klevi se të mbyta duke folur. Kisha na dy fjalë. Më thuaj. Të ta them edhe unë një gjë time se kam edhe unë diçka përveç Luanës. Se kjo është pjesë e Luanës, kurse kjo është pjesa ime. Në një moment i ke thënë atje që domethënë cila është ëndra jote që mund të realizosh dhe ti the që çfarë ëndra është kam unë as jashtë shtetit nuk kam shkuar ndonjëherë për herë të parë. Natën e vitit 3 këtë vit do ta bësh për herë të parë. Me kaq mundësi sa kemi Podgoricë me familjen. Vitin tjetër shohim mund ta bësh në Prag. Faleminderit. Jemi rezi këtë vit. Faleminderit. Okej. Faleminderit. Krivis. Më thuaj. Jo, kisha na dy fjalë, kam na tre ditë që e kam ashtu, e kam vënë një copë letër, dua ta lexoj. Unë e di që ti je me shumë emocione dhe di që daljet publike nuk janë të lehta. Unë kam qenë para shumë vitesh idila për herë të parë dhe unë me copa letra isha se nuk e mbaja mend dot çfarë të thoja. Kështu që je tërësisht justifikuar ta lexosh atë që ke shkruar. Edhe shpresoj mos na emocionosh shumë se e ke zakon Klevis. Jo, shumë e shkurtër. Okej. Okay. Shpresoj mos të dua t'i them... Do t'a lexoj unë? Po, oke. Okay. Kam shkuar. Dua t'i drejtojmë shqiptarëve të mi, thot Klevis. Më shumë se nevojat e mia për të jetuar, është nevoja e shtetit për të ndihmuar sportin dhe ne sportistët për të garuar e bërë krenar të gjithë shqiptarët. Bravo. Miru zoti kret shqiptar. Faleminderit Klevis. Faleminderit. Je një çun fantastik. Në pak, Luana doja pak dorën, sepse kem mbështetjen në gjithë artistëve. Unë kam ndjekur ato lotë që ke derdhur ti, ka derdhur dhe, dhe familja ime, unë jam shumë emocionuar të gjithë bashkë. Ne jemi një dorë shumë e madhe, që do të ndihmojmë gjithmonë. Se do të shkoja vetë ndje, kur isha shtri, nuk e shkoja do të. Unë jam shumë e bindur që lotët e nënës tënde, ti nesë do t'i kthesh në lotë gëzimi. Falenderi shumë të rizdo. Jam shumë e bindur. Pa diskutim që jemi shumë bindur që do e qësh vlartemi në Shqipëris kredit. Një histori, shëmbulli, suksesi. Faleminderit shumë për gjithë shka që nga këtë në ti neve dhe jo në ty. Dhe mbyllim, këtë shiko kush luan të mërkulluar shumë, plot emocione, Edona Lalloshe e cila nuk ka kënduar dhe e di që po të desin fansat për të kënduar Edona. Dhe një detaj shumë interesant, që duhet a kështë atojnë që në fillim, por nga rkesa e tepërt më ka bërë që të harroj, Edona është shqiptarja e parë që ka bërë flamurin në një skenë shqiptare, në 94. Festivalin e Këngës Radio Televizion. Fantastike, fantastike, e do në pasteje dhe gjithë të tjerët, se është të shenja më bukur që ne kemi. Do këndojmë a Eredin Pashën, po. Do këndojmë edhe një për Qamerin, pasaj mas a Eredin Pashën, se fesa të vazhdoj e gjatë. Në të veçan, për gjithë shqiptarët ku do që janë bot, pikërish. Duke mos harua as vlëzri dhe motrat në Qamëri, do të shkojmë edhe një këngë bazim. Që duam shumë, që do të natë e mirë dashumiq, faleminderit që kishni një qëndruar me ne, vazhdoni qëndroni me Edonën dhe gjithë ne. Edona. Faleminderit.
gjë. Le të këndoj atë. Le të këndoj atë që zgjedh vetë dona. Juana i ke bërë reçi të gjithë të ftuarit civik, duhet të kputet këne. Se janë shumë rahat. Do vëmë një tapet i vënë gjëra e tjetër. Janë shumë rahat. S'ka më bukur. Hajde duart të gjithë. Vai shqiptare.